Gjëja e të cilën duhet ta kemi konsideruar çdo herë është që ai person i cili pra ka vendosur ta mësoj Kur'anin është spari të moralizohet me mësimet e tina. Që do thot, Kur'ani Korani me qenë pjes e edukatës, e moralit, e të folurit, e të hecurit, e veshjes, por dhe shoshrimit me ta cilet do të shoshrohet. Gase kjo është liber cili nuk i ipet se cilet person. Pra, në këtë dunja, Zotë i ka daluar robët të caktuar të, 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 të tina, të cilët i ka daluar me Kur'an. Pra, mund të themi i lirish se pasurin Zotë i mund të jepë atina dhe jepë atina që farën do shta nuk e beson ati. Por, besimin, islamin, Kur'anin nuk e jepë përveç atina cilët pra e dënë Zotë i madnushëm. Dhe moralizimi me Kur'an është hapi parë që duhet ta bëj një ledzuës, një nëzënës e cili do të pra do të fillon të mësoj Kur'anin. Që tjetër, në aspektin teknik, pra së kurse e përmendëm dhe me herë, që duhet të kjetë një mësus, ju të mësoj asës i vetën, duhet të mërë një Kur'an, një kopje, të cilin aj do të arruan gjatë tër kohës dhe do të mëson vetëm prej saj. Nga se përkujtimi i saj është me i letë, kur aj fokusohet vetëm në një botim të caktum të Kur'anit. Pra, gjyrat e saj faqët do t'i kujtohen, momentin e që do t'a lezoj para mësusit e tina, ose eventualisht hoqës. Pastaj do t'ket një orar të vazhduashëm, të përsëritis, pra krahës asajt të cilës e mësëm pjesën e rej, do të vazhdojnë në përsëritin e asajt të cilës e ka mësuar më herët. Në kësi forme të vazhdoj programin dhe i pra të përfundoj Kur'anin, pra të tërin. Pra duke mësu të këhogja, duke për cilë programin, cilë nëjë do të obligojnë me të, duke rrutur një musaf, pra vetëm, me cilin pra një kopje të veçan për të, që do të mëson prej, prej, prej saj, dhe une hala e rruj kopjen timet që kur si student kur kam filluar të mësoj hivzi në Kur'anit, pra kopjen që më ka dhonë hoxha im, hala e kam edhe zakonisht në përsëritje prej saj për, përsëris. Për ju... Dhe kësi formër pra të vazhdojnë. Ju e cekët prof, uh, Hoxha, që jeni vetë uh, hafizi Kuranit. Uh, si kene arritur të memorizoni edhe të arruani, dhe më thonë ato gjatë viteve? Sa e përket metodologjisë së mësimit të Kuranit, ato ndryshojnë për e vendin e vend. Disa e mësojnë nga surja me shkurt, pra surja nas, nasë fillojnë edhe tutje. Këtë metod ka mësua dhe one. Disa të tjerë mësojnë nga fillimi dhe deri në fund. Disa të tjerë mësojnë e, një faqe, nga një gjuzë, për shambull fillu nga faqe e fundit, edhe kështu vazhdojnë të tërin se cilin gjuzë, pra pjesë të Kur'anit, mësu nga një faqe. Dhe duke përsëritur, me fjallë gjithë dëherë i silën asajt të cikalurës edhe kësajt të cilës të resë. Ajo që ka është e rëndësishme është që personi i cili do të mësoj Kur'anin, do të fokusohet në këto dy gjana, në mësimin e ri dhe në përsëritin asajt të cilës pra e kam suar. Do të caktoj një kohë pra gjdo dit, ku do të mirët me përsëritjen e saj. Do të ishte mirë që të pakëtën 20 faqe, pra një gjuzë, një pjesë të kuranit, ne i themi i gjuzë, pra në kemë qëllim 20 faqe, që të jetë kjo minimumi të cilin ajë do, do të, do të, do të, do të përsëris. Sa më shumë që të përsëritet është më mirë, aja që ka është me idealja është të përsëriten 5 gjuzë, pra saksisht 100 faqe në ditë do shta një shumë fa mund duke në pak për dikan e pa rreqme, por në momentin që fillon dhe merët me të, atëherë do të avrin se pas një kuhe nuk do të kjetë vështirë fare që aji të përsejit për azuzë do të jetë një gjë shumë e thjeshtë për të.